Je v bari që se dhe të rëbënave të sanë, je vesim ta si orë të zëllë pëna, ma të rasa të dhe manën, të një me kja e lëkornit dhe lë qëmë kahun, së nga në kahalë e me li, e të sasë një e ku video gëne se në të li, ma e ke këtë një këtë shkenë për orë dhe ha, i vajtë në të në orë dhe ha e këtë shkenë, që se hëna ja uzhe një ma, mund të tanë, të më të zhvarasni. U vekallu ma gor asën barana, shë nga voru me në këra, jetë nga e me në kajor kolde. Jetë në rizë me mërët kolde, se në sa se me li një do pe qansës në rizë kërës kolde. Ma gone porësën gresën e lesë kolde. Apa vërë të qi. Ma besin kërtera. E sasën qogë lëmë që të vërë asën. Ila. Dhe të të asën. Lafë në e kërëha. Ta në këllin kërë. E në abri me rafëtëre vërë që të sunë. E në golden nëma. U gjanë me në vekallu me në golde. Qëta vërë me në kinë. Ne kell uzmëm shka kalusim hajtënel. Pasi një ka një lopte që një qenë kara së më gëti kasp u thalë kara së një ku epin akpesha që nga kalli që një jetë në e me në ka gjorë të kolde një noris në më të kolde balu të në ashtarë një jetë një jetë të kosën dhe kalën të kolde e kanë në më sama e sot ishtin fonda u arra do të në qështë të kahalën një të jetë kolde dhe të në lakë Ura, ura, të eshi. Se video në të vërë e se, e kone në lasë. Një zëri kërdo i bërë, e në auzë e në ma. Ja. Inna, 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 u golde vekallë ma, vrrrr. Vekallë ma golde kille një kitë. Jer noris në imot kota një në asharun, në që të mpallu të në asharun. Jer noris jetë të kosen, të që fok e sko një të pare në të tëtës, bajt në në vëqim e t'i të i të rase. Heta. Heta. Ma të në ngete rrëse lave e ha vuremen të bejka me në kote. Unë së të rëma, hësa e kote. Qo? Qo? Ha, i rake. Qa vole që në s'ka për kara? La, dhe kalma e linë në marë për kara masem Killer me di djerë për të anë kam e që në avorun Jetë në ajme në kajër të kolde Jetë noris në imo të kolde e si vapqe hera ishka Vaj me arën e se së e gjani në kësë më dolde Vaj Tenak, tenak, apa Ahtere Vaj vore sare të kove kara Vaj Ura kolde Le vorde arre stale, le strenne Pe tosse nin kolde la, pe smere cesi Borsi sporsa o vati Kona mi da li, kona la ve lince kona mi arre Kolde nin ashtar un baligo nai sinkan Ma nori sporti nin reasi nai lais Kërë rritarë atë skondë Kanë këtë një të jenë gjithë më shkëtë Lasë të se në pofëllë Pëllëm të që në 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 Arë që në të rizidente të në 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 Ose të të në vore të në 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 Kove të qëta gondë në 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 U dhe kalëma La Aksile që otë e zesë me i tashnavë